Thesari i dinastisë së Marubëve do të futet në Muzeun Materi Kombëtar në Shkodër që do të çelet sot në mbrëmje. Në këtë ngjarje me rëndësi do të jetë edhe vetë kryeministri Edi Rama, i cili 2 vjet më parë premtoi rijetëzimin e Muzeut Marubi. Ky thesar i kombit ton nuk mund rri më në këtë qeli, si me qenë i burgosur politik që duhet vdek pa dritë, pa ushqim, pa ajër, pa asgjë. Kjo është një gjë kriminale. Muzeu Marubi përfshin foto të bëra gjatë gjysmës së dytë të shekullit 19 dhe fillimit të shekullit 20. Fotot dhe objektet kanë përfunduar tashmë procesin e restaurimit. Këtë aparat mbi një shekullor me të cilën janë shkrepu shumica e fotografive, e ka restauruar pak ditë më parë Frederik Stamati. Do ishte një kënaqësi për këdo që të kishte një fotografi të bërë me xhama fotografike, po me ato aparate të cilat i ka për Marubi, por që është një gjë e vështirë për të plotësuar të gjitha ato kërkesat që mund të kenë njerëzit që janë origjinal të Marubit, janë nga aparate më të vjetra të përdorur dikur. Aparatin e solli në Shqipëri italiani Pietro Marubi, themeluesi i së parë studio fotografike në Shqipëri. Fonoteka Marubi trashëgon sot rreth 500.000 fotografi, të cilat janë restauruar sipas një projekti virtual Mavimu në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës dhe Fonotekën Kombëtare Marubi.